Audio Jungle. Shikues të mi të dashur, përshëndetje. Po fillojmë ashtu siç e filluam dhe ditët e para. Në kuadër të këtij emisioni, unë zyrtarisht hap këtë garë në mes tri shteteve sonte, këtu në Prishtinë dhe ju them mirë se erdhët gjithëve dhe një rrugëtim shumë i bukur mes nesh. Dhe pasioni im për pikturën ka nisur që në moshë shumë të vogël. Ma du së force. Pourquoi c'est tout commence? Recite nam. Jel spava neko u vašem duši? Jesam. Jesam. Nije više na naš eliminirale. Evo. Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy. Begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Da li si sretnija tamo daleko od mene ili nesretnija? Cima, kjo është piktura që është realizuar sot nga Noena. Noena, do futesh mes meje dhe Jukti për të dëgjuar mikrofonin e të dyve. Nikol, urime, të uroj sukses në të ardhmen dhe kom një pyetje. Happy birthday to you. Faleminderit shumë për një mesër. Niko, edhe 100. Faleminderit. Një model, një djalë i cili ka realizuar shumë sfilata, ka qenë pjesë e shumë projekteve si në Shqipëri, Maqedoni, gara botërore, evropiane, jo vetëm si model, mirë po edhe si karatist. Jam shqiptar, pa i kosovar, Zote bujar, Zote krenar mbi këtë dhe, që kam si fe.